Zgjohem në kohë për sabah dhe e shoh që kam edhe një orë për të falë sabahun dhe them po pres 5 minuta dhe çohem gjithmonë mbas lindjes diellit. Fiks fare. Po ku e ka gjet, hë? Fiks. Çohet një orë para sabahut, thotë vetëm 5 minuta, siç ka qenë ajo konga, vetëm 5 minuta jo më shumë. Edhe i del gjumi kur i del gjumi mbas lindjes diellit. Kësaj i thonë me loz shejtani top me kokën tënde, me mendjen tënde. A u çove një orë para sabahut? Elhamdulillah. Çohu. Merr abdes, lexo Kur'an, fal namazin e vitrit, përmend Allahun, derisa të vijë koha e sabahut. Kjo është dhuratë prej Allahut. Vjen dhurata prej Allahut dhe ti e hedh në plehra. Jo vetëm që s'pranon dhuratën, po t'ikën dhe farzi. Prandaj kujdes. Kjo është fiks kështu siç ka thënë vllai ose motra që ka bo pyetjen.